Me lutje për viktimat dhe të prekurit nga tërmeti në Shqipëri, u hap ceremonia e shënimit të 107 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë, organizuar nga Kisha Katolike Zoja Pajtore në Michigan. Famulltari i kësaj qendre fetare, Dom Due Gjergji, u lut që lidhjet me shqiptarëve të qëndrojnë të forta, jo vetëm në ditë të vështira. Bekojë Zot, e i ke marrë në amshim në lumninë e Zotit ata që i kanë mbetë në gërmodhat e këti tërmeti. Forcoj familjet e tyne, jep në forcë, bashkim, edhe dashuri dhe dashni njoni për tjetrin, jo vetëm në momentet e fështira të historisë dhe në nxarjet e randa, por edhe në paqë e në dashni të njohim, të duam, të nderojmë njoni tjetrin si vla dhe motër. Për tragedinë e Shqipërisë, foli edhe shkrimtari Visar Zhiti, i cili ishte mysafir nderi në këtë tubim. Tronditja këtyre ditve, tërmet Tiranë, Tirana dhe Oton, jetët e humburat, shëmjet e shtëpive në bashkuan, edhe më në nënstrenit dashuris njërzore. Kosova jonë me ushtrinë e saj, me karvanet me ndima, unë ngritë në kambe gjitha, ashtu si gjysma që kërkon të ndimoj gjysmën. Po kështu dhe diaspora shqiptare, e para si për hera jo e Amerikës, dhe vetë që ba, që na janë gjendur gjithmonë në mbështetësit e fuqishëm historikisht të demokracisë dhe lirive tona. Ndërsa konsul nderi i Shqipërisë në Michigan, Ekrem Bardha, pati një porosi jo vetëm për popullin shqiptar, por edhe për udhëhecit e tyre. Më për zemra malë që në rastin e pavarësisë në Vlorë, prezidenti Ilir Meta dhe ministri Kryeministri Shqipëris Edi Rama ishin bashkë. Dhe e them këtë sepse u bëj apel politikanëve të mblidhen drejt dialogut, të largohen nga urrejtja në këtë kohë tragjike që na ka zënë nga tërmeti. Darka që ushtrua për të pranishmit ishte falas, por organizatorët ju kërkuan mysafirëve që të dhurojnë para për të prekurit e tërmetit në Shqipëri. Ndërsa këtu nuk dihet shumë e mbledhur, Marko Kepi nga organizata Rënjet Shqiptare tregoi shumën e parave që e mblodhi brenda pak ditësh. Në mëna 24 orëve, kemi përpunuar më shumë se 1 milion dolar. Nëse të një arrit 1 milion e gjysë dhe me 3 vetërë me bërgurë të shatin dhe dëshkojnë Shqipëri, Për krajën e diasporës e vlerësoj lartë ish futbolisti dhe kapiteni i kombëtarës shqiptare të futbolit Lorik Cana. Gjithmonë rrej simbolit flamurit, po për t'i ndjeruar, për t'i ndimuar dhe për t'i mbështetur sa më shumë komunitetin tonë dhe vëllezërit e motrat tonë të cilët kanë humbur njerëz dhe kanë humbur gjithçka që kanë pasur. Prezenca juar sigurisht sonte e ka atë kuptim dhe unë ju përgëzoj që jeni mbledhur dhe ju përgëzoj për ndihmën tuaj, e cila është shumë e rëndësishme. Çështja e tërmetit ishte temë kryesore edhe në fjalime tjera. Atë dheu, dashuria, flihimi, paqja, mirësia dhe çdo gjë tjetër, lumturia, mbarët, çka kemi ne në zemra tona. Pavarësisht tentimeve të durve të zgjatur atë armiqve që të na përçojnë dhe të ndajnë, kjo fatkeqësi tregoj se ne jemi një dhe të gjithë jemi së bashku atëherë kur e kërkon atë dheu. Sot, më tepër se kur ndonjëherë, ne kuptuam se solidariteti dhe harmonia fetare në Shqipëri nuk janë thjesht sende të çmuara që i kemi vendosur në muze. Po në këtë ceremoni u bë dhe themelimi i qendrës kulturore Nën Tereza, si dhe u bë inaugurimi i kësaj sale shumë funksionale. Krijimi i kësaj hapësire kushtoi rreth 1.5 milion dollar. Qendra do të shërbej për dasme e tubime tjera të komunitetit shqiptaro-amerikan pa dallim feje.
Qendra kulturore Nën Tereza do të filloj edhe klasa për mësim të gjuhës Shqipe. Për Zërin e Amerikës, Burim Goxhuli, Michigan.